Çështje tjetër në tematikën e mendimit mirë dhe paragjykimeve është se paragjykimi vllazni shpije me një zinxhir që është në fillim. E kështë me një farë zinxhiri. Një zinxhir shumë i rrezikshëm. Cilin ti nuk mund është me nxirë, mund të dalë për i saj, mund që lirë për i tina, vese për mes pëndimit dhe istikfarit. Edhe duke i lona të punë. Duke më kërku për Allah që me ta pastru zemë. Para gjukimi, që ti me shpif. Pa tjetër, kur pa gjukon për njerëzit, më nosh. Vetëm me shti ato nga bim. Vetëm me qit ato poshtë. O zinxhir, pa tjetër. Se ti nuk e dënë ato. Ti ki mendimit këshia për ta. Para gjykusje. Edhe qka? Qëtë në rajt. Pa tjetër ki me rajt. Pëse më nërë diqka me marë në e fakt, me marë në e argument, që me ullë ato me ngritë vetën. Apo dënë me hupë ato për ftyrës dhe jëtë më smjë ndi as emri, as ftyrë, as kur gjithë më smjë po. Gënjeshtra, shpifja, kime përgoju. Serë që ta nishë një të keqe, ti e mas shpine kime folë për ta. Ti e mas shpine kime folë për ta. Edhe qka, stacioni i fundit, kime spionu. Qka dhe më thonë kjo kime spionu? Kime qenë vëzhgus, i avreteve, i gabimeve dhotant. Kemi përcjell, momenti që gjonë, na i gabim, tje qësë qesh. Ti jo vetëm që keranë shpionim, po keranë për gojim, sepse me folë për vlaun të një të kesi, mas shpinët tina, edhaj me orrejt ato, që kjo është për gojim, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që kjo është për gojimi. Shpionim, për gojim, e ndrejsh pak me rana, e kështë me rana, në zinxhir. Qa ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, a thonë, këtha bil merri, këthi ben, e një haditha bi kulli ma semja. Qëto që përmanë pak ma harët. Njëri nuk i ndalohet me folë qka do që të një. A e konfirmu, me para gjugime. Thotë Allah e zinë në Kuran, kutil el kharrasun, kutil el kharrasun, kutil e, tu ka për qëllin, malkimi Allah, për kën, el kharrasun, ulemaj e kanë thonë, jenë gënjeshtartë, jenë para gjikusit, jenë shpifësit, thonë, para gjikusit, rënësi, shpifësi, spijuni, jënë të makum prej Allah, të zëgjel. Kutil el kharrasu. Shë malkim. Malkimi është diçka shumë e madhe. Është shumë e madhe se gjuna. Pse, kërë Allah e zërë dikën e malkon, në ditën e gjukimit asë nuk dërë me pa. Para më në, në ditën e gjukimit, në ditën e gjukimit, kush është aji cili vetëmi ka mundësimet një mu përveç Allah. Asë kush tjetër iqë. Veç Allah është aji cilit një mën ditën e gjykimit, para mëna edhe qatë dit, asë aji mësë me të këshyrë. Kryusi jëtë, shpesën matë madhe që i kinë tonë ditën e gjykimit, asë aji mësë me të ilshu sytë, subhanallah. Kjo është tragike. Qatë dit i këna që shpesë? Munohësh, kërështë ti kje bo punë, që i kje meritu malkimin Allah, mësë me të shiku, mësë me të folë, mës më umarë me ty heq, mës më talëshu rahmetin tënë të heq. Allah, gjënë ditën e gjykimit, 99 pjesë të rahmetit i kalon. Si s'ka për ty kur fa rahmeti, pse? Sepse ke miritu për mes këti zinxhiri. Kjo është punë e madhe. Para më në fëmijën, merë në shembul, fëmijën për shumë, kur nëjëherë nuk e këshyrë nana e vetë. Ose i nodi shka me nej, me nej haliti të mijët vetë. Edhe për të me ndëshku edhe me mësu pak, qka? Një orë apo dy si fol heq, as jep me hongë, as jep me pi, as e këshyr heq, a e thirë non, shkon e ka për kome, non, ka një lot, edhe ajo heq. Para më në veç këtë gjenjë të mirë, në ato momente që shkonaj. Dikush me po këto, i dhimë se me njerë, nështë edhe i rrjedhin lot me njerë, thonë, me po jeshtë kasaj,
E morë vesh ata. Me një ekran me po, këtë gjest. Qka? Kanë një rrjedh lot. Qka ka me thonë? Ka me thonë, oh, që falë në one kjo, këto e vladin e vetë, s'pe këshyre. Shpe maltretan e vladin e vetë, s'pe këshyre. Shpe kanë këtë fëmija, që farë gjendit e ku ka? Po paramna robin ditën e gjykimit, kur e humbë rahmetin e Allah të zëgjel, për shkak se është malku për punë të veta, për para gjykimit, për shpifjet, për spionimin dhe e vlaznive të vetë. Që kështë, që të monen men, që kështë kur Allah të malkan, që kështë e dënimi? Kur sot Allahu e ku malku dikon për një vepër, që kjo është e shaka me gjithë në ditën e gjykimit. Allahu s'ka me të këqyr, Allahu azër s'ka me të fol, laj el të fit i lejk, s'ka mu këthy ka ti hiq, s'ka me zbrit rahmet për mi ty hiq. Kjo veç për ahiret. Për dy njo ka gjithashtu dënime. Kjo për ahiret veç. Aty kër është pëtimi mëj marë. Shka thonë Hasan el Basri ju. Ka thonë, për shka përna këshilo në Hasan el Basri. Ka thonë, cëllët njerës një matë mirë. Ata që sigurohen këtë dynja, jenë sigurët, me shpesa shumë, apo ata cëllët tutën, vazhdimi shfiksohen. Me konë me nejtën. Ka thonë, vëllahaj, me nejtë me njerës që këtë dynja tutën vazhdimisht. Qështë tutën? Nuk e din, që ka përbohet me tonë ditën e gjukimit. Apo shpëton, apo shpëton. Vazhdimisht bun pun të mira, pun të hajrit. I letë këshijat, mundo sa ma shumë lërgu për haramit. Të thonë është frikë, këtë dynja jeton frikë, jo në shpresë. Hajtë se Allah i ka rahmetin e ma. Hajtë se Allah i ka mshirin e ma. Më shiron edhe mu. Hajtë se ma thale Allah i mu. Aknina vepra zbën kur që heqë. Kjo është a i që u sigru këtë dynja. Thotë Hasan el Basriju, këta njerës e kanë frikën matë madhe në herat. I pa ta njerës e fiksohen këtë dynja. Vazhdimisht lërguan për haramit, vazhdimisht mundon me bu pun të hajrit. Mu përmisu, me boj stikfar, mu afru sa ma shumë të Allahi. Atë këta njerës shpresa për ta siguri kanë ma shumë nahirat. Pse? Se e din që ka kanë punu. Me këta njerës do të menajt. Hasan Basriju, po thot me këta njerës do të menajt. E robi cili e ka shpresën e madhe shumë në Allahun e zërës, kurse s'ka frikic, sigurisht që nuk ka mu pas frik për i paragjykimeve, për i shpifjeve, sikur kjo person, kër e shes i soj, ti kër e shes i soj, të mërmene që kjo pas ka sigru i gjenetin. Sikur s'ka me thonë lugari për Allah të e zezel. Apo, jenë sikur ata që ju ka thonë Hasan el Basriju, kër i ka po të kesh, disa njës, kesh, me të mëve. Ka thonë, a e kini ka përci urin e sirati që për kesh një ka shumë, a? A e kini ka përci urin e sirati ta? Qëfar ure është e? Thonë, ma e mpret se tehu i shpatës. Para më nëni, tehu i shpatës. Ma i mpret se ajo, që aty kemi jesë në urë në siratit. Sot me provuti, me një pej, me hisë, më nëshme hisë. Pej, më nëshme hisë, më nëshme hisë. Mi po më bësë qka fit hisë, që shi ka përse naturë. Për mes dëvë shmërisë, për mes frikës në jala të zëzër, për mes punëve të mira, jo për mes tigave, jo për mes gjynohave, e një pejtënve, edhe që kjo. Për gënjeshtrimi, gënjeshtra, shpifja, spionimi. Pse? Sepse këta njës kër i shef duke vepru kësisoj, si kur kanë haruar takimin me Allah në zëgjën. Pa mërmene që këta njës, adin, dyshon, a din të besu këta në rinjallë, apo jo? Se me pas pak frikë Allah në zëgjën, ata nuk veprujnë asisoj. Pak frikë me pas Allah, nuk veprujnë, pse? Dhe i, ka dalë, që ku me dorë pa Allah të zëgjën. Për jam nëshëm ka thonë hadith, min hësni mërë il islam tërku humada i ani pre islamit mirë njëriut është milon ato që ka si anin që ka si intereson atina pre islamit mirë asë mu më intereson në shka mu jo leja të mu kom fund e mija pe jam e rësëm thëtë me një adith ka pre njerëzve cëllit i shohin dërë lënë sytë e vlaznive të vetë kurse nuk i shohin ramat në sytë e vetë të ndërlat që i kanë, ka pasë për qëllim gabime, defekte, avrete, të vlaznive, dvoglet që i kanë i she, me mikroskop i she. Kurse të vejë, vetas nuk i doken, heq, kur gjojtë si doken. I ka shumë atë maja, dhe nuk prekupot me të vetat, po prekupot me të hujat. Pe i mësëm për e mëra për i saj. Po të kërsnan, po thë që mëse bëksit to, i tim. Po qka?
Bono, qysh ka thonë pejgamberi sa me një hadith tjetër? Qka? Thot besimtari, gjinahet e veta i shesë si kurse një kodër, që gjdo moment do me nëzonë, do me nëzonë, do me nëzonë. I duke të vetja si gjinahet e veta i gosa një kodër. Por i stikfarë, e shtirë me po i stikfarë. Kurse thot, munafiku, gjinahet e veta i shesë si kurse një mizë, që ju ka ndalë në hunte dhe e bon kështu. Skom gjinahet, skom gjinahet. Gjinahet e mija në të pakta, gjinahet e mija në të vokla. Kështu bon munafiku. A vesimtari, vazhdimisht ka frika, e këshyrë gjinahet e veta, që shumë largu për e tënë, që shumë e bojë stikfar, që shumë pëndu, që shumë i paksu ato, e kështu më ra. Që kjo besimtari i vërtit. Andaj, qka, zingjiri i til për i para gjukime o shumë i ma. Të në gjuna ma gjunaj. Allah zërë thotë minajt jetë të Kurani, thotë, وَالَّذِينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَا اكْتَسَبُوا فَقَدِ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Ata të cilët i bezdisin muslimant, besimtarët edhe besimtarët, me çka? Shpivin do më tonë për ta. Për punë që si kanë bo ata, ata vesën ka bo gjuna shumë të ma. Njështë të tilë, ka bo gjuna të mi. E akuzën i besimtarë, për diçka shka se ka bo, i e të punë i gjuna shumë të ma. Bëhtanen, o ethme në adhime. Thëtë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadith, ata drunë me algibe, a dini çka është përgojimi? Ka thonë Allahu, edhe pejgamberi ti e din sahabët. Ka thonë algibe, dhikruka akhaq bima yakrah. Me përmend maspinë diçka vllonton për një sen që e urrenaj. Thonë është e mirë tetina. Edhe me bëmë ja përmend, ai hidhrohet, ç'kjo është gibeti, ç'kjo përgojimi. Ka thonë ja Resulallah, e fora ejte in kene fi e khima e kul. Ka thonë ja Resulallah, po ajo që se foli, që e foli ma shpine për ta, me dika tjetër, që se është hak, që se është e vërtet. Ka thonë, që kjo është gjibja? Që kjo përgojimi? Që se bën fol për diçka që e urrenaj, edhe ajë gjindën të realitet, karon të, ka thonë kjo është përgojim. Ka thonë, që se fol ajë se ka bu, ka thonë kjo është shpifje. Kjo është shpifje. Allah e zërë thotë me neje tjetër të Kuranit. Ja ju ledhine amen më shtëbiseni bu këthira minë dhënë, inë ba'da dhënë idhëm. Kur fletë për para gjykimet. Thojë që këni besu, a jeti që për me pak më herët. Lërgunë për para gjykimeve, sepse para gjykime, shumisa para gjykimeve, jenë rrëne, në gënjështra. Thotë, wala të gjessesu. Mëse spiononi njëri tjetërë. Mësi përsjedin defektet një tjetër, mononi me imbulu ato. Wala të gjessesu. Thot, wala jakhtë ba'du kum ba'da, me njerë zingjirë, po thot, edhe asë mëse përgjoni një tjetërin. Allahu Akbar. Thonë, Allahu Akbar, për alajmërën, për një zingjirë, po për alajmërën. Për agjukimi, spionimi, përgojimi, a ju hibbo aha dokuman, a ja kule lehme akhihi mejta, fa kërih të mu. Thot, a kini qef? A ka qef dikush për juve me hongër mishin e vlaot vetë vdekur? Vlaot vetë i vdekur? Me hongër mishin atina? Kërëj të mu. Ashtë neverishme. Natyra njeri ju se pranën. Ashtë diçka që Allahu e ka kryu për me urejt atë mu. Kur ti paragjykon, spionon, edhe përgojën vlaot tënë, ta di se ja ke hongër vlau tënë mishin që kërë me pasen i dikur. Për këtë qka këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërë e kritikon njërë Ebu Bekrin edhe e qërtan realitet, Ebu Bekrin edhe Omerin për një shërptor. Qka ju thëtë? Ku flasin një qka për to, edhe ajë nuk është prezentat. Thëtë, mërë një thëtë, lirë një dhëmë, pastrë një dhëmë. Tu abidëm, sa e rësurë Allah? A didër sa i? Qysh? Thëtë, sepse e hëngrët pak me herët, mishin e vlonë të juve të vdikër. Më shkofit, pe shkofit, pe përgojimit. E kini hongër pak më herët, mishin e vdekur vlotë juaj. Kështë e met e kujt e përgojimit. Mi po, o të kulloh, thot, keni frikë Allah. Keni frikë Allah nësë. Nëse përgojeni njëri tjetëri. Për kështë kak,
besimtar i ruhet prej paragjykimeve, edhe mundohet me mbyll dyrt e paragjykimeve. Qysh ka vepru kush? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çka ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Kur ka qenë në itikaf, ka shku me vizitu gruja e tij Safia. Edhe çka ka ndodhur? Ka nejë sa ka nejë të pejgamberi në itikaf. E dini, njëri kush në itikaf, s'ka drejta s'mardhanja, s'kurzeq, i pa detës. A dalë me përsijet, sepse ka qenë na, terë. Ka dalë me përsijet Safijen, radi Allah anha. Në ato momente kanë ka përsy dy prej sahabive, dy prej shokve për jamberi sallallare. Për jenë sa më ka thonë, selamu alaikum, ndaluni, kjo është gruja e me Safija. Se i ka pa ato të hesë shpejt, të ikë. Ka thonë, subhana ja Rasulullah, subhana Allah ja Rasulullah, ka thonë. I Rasulullah, po dyshojmë tina. A dhe pse më të thave që gruja jeve? Thotë pejgamberi sa. Inë në shejtane, jeqdi minel insani me gjërat dëmë. Ka thonë, shejtani? Hecë në trupin e njërit, qështë hecë gjaku jonë, qështë sharkullan, qështu sharkullan, shejtani në trupin e njërit. Qa ka desh me thonë me to? Cytit, vezveset, para gjukimet, për me nalë para gjukimi, ka dhënë e hej, gruja e më është. Me një hadith, ka ardhë i qartë, e ka thirë, me një hadith të rast tjetër, e ka thirë atë sahabiju, ka thonë, o filan, hecko, ka qenë me gruja e vetë, ka thonë, eja këtu, ka thonë, kjo është gruja e më filanja, ka thonë, subhanë e Rasulullah, ja, s'ka subhanë Allah, për du me ta sharua, për ta si insan, edhe shejtani rrjedh brenda teje, qarkullon brenda teje, ti lëqon 100 vezvese, 100 ndyshime, që ti shpërthar masanejnë edhe delë ku me ditë me qëfar lafi. Për mësë më ardhjit e kjo, pejgamber e Allahot. Ka thonë e filan, hec, gruja jam është kjo. Nuk është ne e huja, se mësë po para gjikon, mësë po thuj nga po pejgamber e Allahot, me një grut huj, a u dhu billa. Ka thonë alë se kjo është gruja e. Për me ndalë ka, për me ndalë para gjukimit. Këto ishën disa prej elementeve kësoj tematike cële duhet mi pas parasysh muslimonin rrëth mendimit mirë edhe paragjykime që duhet mi kultivu vetë vetën e ti që shtam. Pse? Sepse edhe mendimi mirë për njësht kultivuat. Pejgamberi më ka thonë hadith inna me l'ilmu bita aldum ka thonë dituria rihet duke kërku ato vazhdimisht të ledzu, të mësu, të ullë para djetarve, para gjallarve që të arrije dituria. Njëri ju nuk bot i ditur për menerë. Jo, e kërkon, e lezën, e studion, e hullën tënë. Qështë është diturje? Edhe thotë, inë me l'hilmu be të hëllë. Edhe botësia, maturia, arrihet duke trajnu vetë vetën. Tonë qka? E shë vetën. Njëri ka nevoj me studiu vetën e vetë. Ashtë sa bërli. Ashtë i pa dërushëm. Ashtë para gjikusë. E shë, që se vetë vetën e ti gësohët për na i habert keqë kërë një për dikon, ka dalë, është diçka që përdeshka me jekën e përdeshka me studiu. Nuk kom sabër, dhëtë me duru, qka, hajde të filloj me agjerem. Ta ështëroj vetën pak, tonë e tejte, ta mësoj vetën pak qysh me duru, kur s'ki. Për mes agjerimit ti, pa ndalë epshën tënë, pa ndalë nervozën tënde. Pa ndonë në lefin tënë, pa gjeroj. Kështu po këllive ka durimi tënë e kultivoj ka, kështu ku me kultivu. Ere kjo, mëndimi mi për njerës, ka nevoj për kultivim, ka nevoj mu trajnu njeri ju. Kër i shet metat e veta, se njëru i shet. Innel insene ala lefsi i basira, wala u elka ma adhira, thëtë Allah në kërra. Njeri ju e nje vetë vetën edhe pse i qetë një që nërësybje. Ditë në gjukimit. Ka me dal njeri ju kur del 100 arsytimi ka mu mënu më nxerë për gjinat e veta tu mënu që ka me thonë Allah të zëvja la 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 o filan ditën i kujtohet gjinaj që shmë arsytu për Allah të zëvja filan ditën i kujtohet filan krimi filan fjale që i ka thonë filan padrisia që i ka bo edhe që ka mënohet me gjithë arsyje
inna l'insana ala nafsihi basira. Thot Allahu, mi po njeriu e din atë. Munohet edhe me muhue, po gjymtyrët e tina nuk e lonë. Durët e tyra, në qëse ka bëhë gjyna me ador, ka me dëshmu jara, po, filan kohën, filan venin, e ka bëhë që gjyna. Gjuha e ti, menje ti, komët e tina. Uale dhe elë ka me adhire, edhe pse që të arsytimi. Andaj, qka? Njeri ju, i ti në sen, mi po, Allahi, unë nuk po të regonë e i drejt me këtë vlo. Në, të ndali vetë, pse? Po sigur t'i kusht tjetër t'i silë me mu kësisoj. Qka kish me ndo? Kësisoj i largosh. Po nuk po tregona i drejt me dikon me ne antarë familjës te. Vashdimisht t'u i po zullon, t'u i dhon fjallë të këshia, fjallë trona, t'u ja marë hakin, t'u i këshu me në në shmu para tjetër kështu me rapë. Menosh, po sigur t'i kusht tjetër me ta bo ty, që që këndë që këshin di vetën te? Edhe ndalë vetën, e zbraps. E do thonë, bocia, maturia, mendimi mirë për njerës, ka nevoj më trajnu njëri. Kësisoj, boqka, zemër hapër, zemër ciltër, zemër pasër. Sot për e përfëndoj me kash, deri së në arshëm shuala, i lusim Allahun e zgjel që të nëjë pastroj zemër atona, nëjë bëjë ciltër, të pasër, të dëvëshme, zemër se të kanë frikë Allahun e zgjel edhe në dijen, në dërgjeqen dhe përgjësin. Lusim Allahun e zgjel që nëjë pastroj gjymtyr tona për gjinoheve, na i bëjë gjymtyr tona, gjymtyr cilët shvizohen vetën duke nështru Allahot e Zëgjel. Lusim Allahot e Zëgjel që të narruj për të këshijave kësaj botë të heretit. Allahot e Zëgjel është aji cilë ndëgjën lutje tona dhe u përgjizja tyre. Sallallahu ala nebina Muhammed. Wa akhir davan, alhamdulillahi rabbil alamin.